e përfshirë në parlamentin e ri me një deputet, Partia Shqiptare Forca synon të jetë aktive në mbrojtjen e të drejtave të shqiptarëve në Republikën e Malit të Zi. Kryetari i kësaj partie, Nazif Cungu, thosë se prania e 6 deputetëve shqiptar në Parlamentin e Malit të Zi mundson debatimin dhe përfaqësimin më të mirë së gjertani të interesave të shqiptarëve. Ai shton se në Parlamentin e Malit të Zi pritet të miratohen ligje shumë të rëndësishme, siç është edhe ai për organizimin e ri territorial në nivel të Malit të Zi. Për këtë ligj, thot kryetari Cungu, Partia Shqiptare Forca ka pak kënaqësitë saj sepse ajo anashkalon statusin e komunës së Tuzit, të populluar kryesisht nga shqiptarët, si një komunë e barabartë me të gjithë komunat e tjera të Malit të Zi. Kërkojmë status të plotë të komunës, ashtu siç kanë edhe komunat tjera në nivel të Malit të Zi. Prandaj orientimi jon do të jetë që përsëri të kërkojmë që Tuzit pra të jepet, domethënë, status i komunës së plotë, ashtu siç kanë edhe komunat tjera në nivel të Malit të Zi. Kryetari i Partisë Shqiptare Forca thotë se proceset e privatizimit që po kryen vitet e fundit në Malit të Zi po dëmtojnë interesat ekonomike të shqiptarëve që jetojnë në këtë republikë. Ai shton se kapacitetet turistike në Ulqin kanë rënë në 6% nga 20% që ishin në fillim të viteve 90. Na intereson më së shumti, domethënë, territoriet ku jetojnë më së shumti shqiptarët. Ne nuk jemi aty kënaqur, pasi që ky privatizim nuk ka qenë ashtu siç është menduar. Deri më tani nuk kanë fituar asnjë partner strategjik. Siç e dim se Ulqini ishte deri vitet 1990 komuna numër 1 në pikpamje të zhvillimit të turizmit në nivel të Malit të Zi dhe kishim diku rreth 20% të kapaciteteve hotelerike, kurse tash ato kapacitete janë zvogëluar, kështu që ma në komunën të Ulqinit nuk ekziston hoteli Galeb, nuk ekziston hoteli Jadran, hoteli Lido, hoteli Grand Lido, Safari, pra faktikisht kapacitetet janë përgjysmu në vend që të rriten. Ndërkohë, sipas zotit Cungu, efektet e krizës ekonomike botërore që ndihen në Malit të Zi po prekin edhe trevat e populluara kryesisht nga shqiptarët. Për këtë krizës globale ekonomike, sigurisht ka prekjeve Malin e Zi, por pasojat e saja janë edhe mbrenda Malit të Zi, pasi që kanë ekzistuar edhe kriza tjera të cilat nuk kanë qenë në sipërfaqe, por sigurisht se në këto pjesë ku shqiptarët janë shumic, duhet edhe parlamenti lokal që të angazhohet dhe të ndihmoj popullatën, por për fat të keq edhe aty nuk kena asifar aktivitetesh. Kryetari i Partisë Forca thosë se për shkak të krizës ekonomike botërore, po paksohen edhe investimet dhe mjetet financiare që vijnë nga emigrantët shqiptarë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Europë, dhe se duhet një angazhim më i madh i administratës vendore në trevat ku jetojnë shqiptarët në Malit të Zi për të zbutur efektet negative të kësaj krize. Për zërin e Amerikës, nga Mali i Zi, Pëllumsulo.